Një popull, fuqinë e ti e tregon kur ka artë edhe kultur. Artistët e Gostivarit, dje i dha një jehon të shkëllqyën ti marë shiton protestues. Andaj ju jemi shumë një njohës. Ne këto 4 protesta kemi vërejtu një fenomen. Në mesin ton, jashtë figurave publike, ka pasur edhe shumë figura politike. Ne si Kastriot, unë doa sot ja vullën kësaj proteste.
se jemi apartiak dhe kjo protest nuk ka ngjyra partiake. Prandaj i ftoj të gjithë deputetët edhe radhë tjera që pa marrë parasysh cilës parti i përkasin të na mbështesin. Gjithashtu duhet të falemnderuar edhe mediat lokale, duke filluar nga TV2-shi e konkretisht edhe TV-Globi. I falemnderojmë edhe të gjithë njerëzit, do të thotë që kanë pas dyqanet e tyre të cilët me të vërtetë lan punën e tyre, i mbyllën lokalet që kjo protestë jetë sa më masive. Falenderojmë edhe ata. Jashtë kësaj, do të të tregojmë qëllimin se pse jemi mbledhur ne sonte këtu. Ti tregojmë EVN-s, MEPS-s, ELEM-it, Komisionin Rregullativ se nuk do të kalojnë dhe nuk do të mund të kalojnë. Unë dua me ju që të ndaj, unë jam i bindur se çdo kujt prej jush nëse e japë këtë mikrofon ka një ngjarje, një historie me EVN. Unë dua të ndaj një ngjarje time. Një krye familjar nga Shkupi tregonte një prim se si e ka shitur gjakun e ti për të paguajtur rrymën elektrike. Pra ndaj EVN nuk kalon dhe nuk do të kalon. Ne si Kastriot jemi në koordinim. Ne si Kastriot jemi në bashkëpunim me gjitha qytetet tjera që protestojnë. Edhe ato duke filluar nga Kumanova, Shkupi, Tetova, Kërçova, Natyrishne, Gostivari, Kërçova, Dibra, Prilepi e Manastiri. Andaj kemi 4 kërkesa të përbashkëta. Tani u ftoj të dëgjoni protestat tona. I kemi përsëritur edhe protestat që i mbajtëm para 3 protestave, por nëse duhet do t'i përsërisim edhe 100 herë derisa mos ta hasim në vesh të shurëve. Edhe atë, kërkesa e parë, të anulohet vendimi i Këshillit Rregullator për Energjetik për rritjen e çmimit të energjisë elektrike dhe të ulet çmimi i energjisë elektrike për 20%. Kërkesa e dytë, jo më pak e rëndësishme, të anulohet monopoli i shërbimeve të kompanisë EVN dhe të përmirësohet sjellja e tyre jo korrekte ndaj konsumatorëve. Kërkesa e tretë, të zhbëhet Komisioni Rregullator për Energjetik, organ që i shërben interesit të grupeve të biznesit dhe korporatave duke dëmtuar ekonominë mjaft të rënduar të qytetarëve. Pika e katërt ka edhe 9 pikat e veta, por unë do ta lexoj segmentin kryesor, pikën kryesore. Të krijohet një trup i pavarur arbitrar në shërbim të qytetarëve për të verifikuar cilësinë e shërbimeve elektrike. Unë edhe një herë ju falenderoj të gjithëve, një nga një, të gjithëve qytetarëve të Gostivarit për këtë protest që e bëm shumë masive sonte. Andaj uftoj, ne e mbyllim protestën sonte, gjithë të largohemi në për shtëpit tona në mënyrë të qenë. Duke më zëtërua të njërë. Ju lusë gjithëve që mbani qëtësi, ju lutëm gjithëve. Ju lusë gjithëve që të përmbajemi dhe shpërndajemi. Ju lusë gjithëve. Hey, shhh, marah.